Nduar një udhëtim unë dhe ti në ishujt Kokomo në Fiji. Me vërtet? Po, ne të dyja. Ne të, o shpirtën, ne të dy, jo ne të dyja. Ne të dyja. Shiko, o dakor, po, më pëlqen ideja. Sa shkon? Ti ku të i 6 ditë që gjysë. Jo, jo, sa shkon e kisha fjallën pagesa. A, si gjomë. A, për sa? Mjero. Ha? Mjero. A më falë t'jero! 12 mjero, mës 12 mjero, s'jala si gjotë, qa ke? A më falë t'otë! Jo, jo, që më ndur ti, më falë, luajtë nga mund.